jam këtu për të përshëndetur përzemërsisht të gjithë qytetarët dhe qytetarët e këtij vendi, që sot me 8 maj në ditën e Europës votuan më europian se kur në historinë e tyre. Bëj thirrje komisionerëve të qendrave të numërimit të mbajnë parasysh se ligji shqiptar i numërimit të votave dhe teknologjia më e avancuar e instaluar këto qendra u jep atyre shansin unik të realizojnë procesin e vlerësimit dhe të numërimit më të sakt në botë. Çka do të thotë, është e domosdoshme që brenda qendrës së numërimit të respektojnë me rigorozitet ato kërkesa të udhëzimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe të Ligjit Zgjedhor për të prodhuar një proces më të saktin që të mundshëm. Partia Demokratike, Alianca për Qytetarin, është e vendosur të njohë, të vlerësoj, të respektoj çdo vot, edhe kundërshtari, të ketë gatishmëri dhe të vendosë burrisht për të njohur çdo rezultat mbasi siç del në sy të gjithë botës, ky ishte një proces tërësisht normal. Pollet. Tani, në të gjithë karrierën politike, nuk kam lexuar, s'kam dëgjuar kur që partit, që pollet e partive të nxjerrin humbse partinë. Kjo nuk mund të ndodhë. Ndaj dhe unë po ja lë kundërshtarit tim të besoj pollin e tij. Unë një poll i besoj, mbi të gjitha i besoj Facebookut. Po, sepse Facebooku është një vullnet i shprehur në mënyrë më të fishme, më të lirë, më të kultivuar. Po të bazohemi tek Facebooku, gani bob është gabim. Çfarë mund të them? Mund të them që Partia Demokratike del në distancë forcë kryesore politike në këto zgjedhje, në votën për në tërësi. Sa konvertohet kjo në kryetar bashkisë dhe komunash, le të kemi durim dhe të presim rezultatin përfundimtar. E sigurt është që kjo forcë politike mbetet forca më e besuar politike e shqiptarëve. Sauf l'imprévu, i thonë francezët, përveç të paparashikuarës, unë personalisht, si seli qendrore, do të preferoja të prisja rezultatin. Por, një shpjegim më të qartë për Tiranën mund ta merrni nga ekipi i Zotit Basha.